Plan 30 ditor mësimi. Tregtim oni neva një bazat absolute dita 6. Gabimet e fillestarëve të arsyet pse humben para. Dita 6 është ndoshta dita më ndershme dhe më vështirë e gjithë këtij udhëtimi. Kjo ditë nuk ka të bëjë me grafik, linja apo llogari. Ka të bëjë me sjelljen njerëzore. Në tregtim, shumica e njerëzve nuk humbasin sepse tregu është i fortë, por sepse vetë janë të papërgatitur. Si trajner tregtimi, po ta them qartë. Nëse nuk i kupton këto gabime, herët avon do t'i bësh vetë. Një gabimi më i madh, hyrja pa dije. Gabimi i parë dhe më i përhapur është hyrja në treg pa e kuptuar se çfarë po bën. Shumë fillestar hapin llogari pa mësuar bazat. Blejnë ose shesin nga intuita. Ndjekin të tjerët pa analizë. Ata nuk kanë plan, nuk kanë rregulla dhe nuk kanë disiplinë. Tregu nuk i fal këto mungesa. Pa dije, çdo vendim është lojë fati. 2. Lakmia, dëshira për fitim të shpejtë. Lakmia është armiku më i rrezikshëm i fillestarit. Shumë njerëz duan të dyfishojnë paranë shpejt. Rrisin rrezikun pa arsye. Nuk mjaftohen me fitime të vogla. Lakmia i shtynte. Hyn pas sinjal. Të mos mbyllin fitimin. Të humbasin gjithçka në një vendim të vetëm. Tregtimi nuk është garë shpejtësie, por rrugë së gjatë. 3. Frika, armiku i padukshëm. Frika shfaqet pas humbjes së parë. Fillestari mbyll fitimet shumë herët. Nuk lejon çmimin të zhvillohet. Heziton edhe kur analiza është saktë. Frika paralizon mendjen dhe shkatëron besimin në plan. Frika lind nga mungesa e rregullave të qarta. 4. Tregtimi i tepruar. Shumë fillestar mendojnë: sa më shumë të tregtoj, aq më shumë do fitoj. E vërteta është e kundërta. Tregtimi i tepruar rrit lodhjen mendore, shton gabimet, zbeh përqendrimin. Një tregtar i mirë pret, zgjedh, vepron vetëm kur ka arsye të fortë. Pak vendime të mira vlej më shumë se shumë vendime të dobëta. 5. Mungesa e planit të tregtimit. Pa plan, tregtimi kthehet në kaos. Shumë fillestar nuk din pse po hyn, nuk din ku do dalin, nuk din sa janë gati të humbasin. Pa plan, çdo humbje duket katastrofë, çdo fitim duket rastësi. Plani nuk garanton fitim, por mbron nga shkatërimi. 6. Mospranimi i humbjes. Humbja është pjesë e tregtimit, por fillestarët e shohin humbjen si dështim personal. Ata refuzojnë ta mbyllin pozicionin. Shpresojnë që çmimi të kthehet. Rrisin rrezikun për të shpëtuar tregtinë. Kjo sjell zakonisht humbje edhe më të mëdha. Humbja e vogël është mbrojtje. Humbja e madhe është ego. 7. Histori reale dështimi pa emra, pa dramatizim rasti i parë. Një fillestar fillon tregtimin pa plan. Fiton disa herë rastësisht. Mendon se e ka kuptuar tregun. Rrit rreziku. Një ditë e keqe i afshin gjithë fitimin dhe më shumë. Rasti i dytë. Një tjetër nuk pranon humbjen. Çmimi shkon kundër tij. Ai pret, shpreson, shton para. Llogaria mbyllet. Rasti i tretë. Një fillestar ndjek këshilla nga të tjerët pa kuptim. Fiton një herë, humb 10 herë. Nuk e di pse. Këto nuk janë përjashtime. Janë rruga e zakonshme e atyre që nuk përgatiten. 8. Çfarë duhet të mësosh nga kjo ditë? Në fund të ditës 6 duhet të kuptosh se tregu nuk të ka borxh asgjë. Fitimi kërkon durim dhe disiplinë. Humbjet janë mësim, jo turp. Sjellja jote është më e rëndësishme se analiza. Përfundim. Tregu nuk shkatëron njerëz. Njerëzit shkatërrojnë veten nga nxitimi, lakmia dhe mungesa e disiplinës. Kush i kupton këto gabime herët, ka një avantazh që shumica nuk e arrin kurrë.